të nderuar zonja dhe zotrin. Sot kemi nderin të kemi në studion ton studiuesin e apasionuar zotin Skënder Hushi, të cilin e kemi pasur edhe vjet në njëna emisione tona. Një emision që kanë gjallur shumë interes vjet, sepse zotin Skënder Hushi është një studiues jo i zakonshëm. Ai ka bërë 28 botime. Me botime, me ribotime, me përkthime, ka përkthyer nga Shqipja në italisht, nga italishtja në Shqip, nga Shqipja në anglisht, dhe ka kontakte me shumë studiues me emër të huaj. Do të thënë, kanë qenë shumë studiues jo shqiptar që kanë kontaktuar zotin Skënder Hushi dhe i kanë kërkuar shpjegime, sepse janë interesuar dhe janë inkuriozuar jashtëmase mbi studimet, mbi fushën e studimeve që ka bërë zoti Skënder. Zoti Skënder, para se ta pyes, edhe unë duhet të plotësoj diçka. Po, urdhon. Skënder Hushi, që është antar i Akademisë së Rinj tona. Po. Me të vërtetë antar nderi, më sa. Antar nderi, po. Falenderoj. Po. Antar nderi i Akademisë. Ka më lart, po. Bile eksakt. Dhe nuk është akademik, edhe ne në gjuhën tonë jargon i quajmë non akademik. Por me ato studime që ka bërë profesor Skënderi, që meriton titullin profesor, meriton edhe titullin akademik, pavarësisht se non akademik, por është akademik i vërtet. Për faktin që ka përdorur metodologji me referenca një 3-4 gjuhë të huaja, nuk ka bërë përkthime vetëm, por ka sjell në vëmendje gjithë atë strukturë që sot ekziston në mbar botën dhe profesor Skënderi është titus stadin teleshikusit i disa titujve ku autor, studius amerikan, meksikan, brazilian, italian, kanë thënë që na duhet të djegim diplomat. Për shkak të atyre zbulimeve që ka bërë i vëmendshëm në atë detaj ku flihet djalli. Edhe këtë do kërkojmë sot të na sjellë profesor Skënderi në vëmendjen e gjithë teleshikuesve. Po, dhe zoti Skënder ka bërë dhe një studim mbi emrat, emrat i lirë, do të thënë emra që i përdor një botë e tërë, po që nuk e din, bota nuk e di që ato janë me prejardhje i lire. I ka studiuar dhe i ka interpretuar zoti Skënder Hushi në një këtë studim kaq voluminoz. Pasaj, zoti Skënder i andashu rreth mbi 3 vjet për të përkthyer këtë librin e Francesco Taganit, Arbresh, një libër voluminoz, jashtëzakonshëm, që i ka ngrënë shumë kohë nga koha e vetë, do të thënë ai ka investuar jetë në jeta e vetë për pasionin që e kemi të gjithë së bashku, për nxjerrjen e të vërtetave të plurosura, të themi, në shekuj. Mua më ka bërë një përshtypje shumë të veçantë, një libër që nuk di se si ka rënë në dorë zotit Skënder Hushi, ky libër, i një autori çuditërisht, i një autori bielorus, që nuk thot as një fjalë për rusët, për sërbër, për slavët, po flet vetëm për gegët. Dhe që Hija e Atlantidës, quhet libri, Hija e Atlantidës, e ka përkthyer zoti Skënder, nuk e di se si mund ta ketë gjetur që e ka lexuar të libër, ai flet në çdo vend, në çdo rresht, në çdo fjali të themi, për gegët. Gegët e thot janë në Ballkan, janë atje, dhe dialekti geg i gjuhës shqipe thot shpjegon atë, shpjegon këtë, shpjegon këtë. Domethënë dhe kjo më duket një ngjarje e jashtëzakonshme, po ndoshta po mos ta kishte rastisur zoti Skënder këtë gjë. Ne si akademi, si kështu zyrtare, studime zyrtare, do ta kishim gjetur po një vlerë kaq të madhe. Shumë dhe e fundit për hyrjen. Turiste franceze, emrin Ariana. Edhe e pyesim. Edhe thotë është emër grek. Pra, shikoj çfarë demagogjie qarkullon. Prandaj edhe ka rëndësi libri i profesorit që si emrat shqiptar me R, Arjan, Arben, Asgan, janë emra të pasra shqipe e zoti Guri. Arjan, Arjan, janë. Kjala për ju, profesor. Zoti Skënder, si, le të hapim shumë me një kuriozitet, si ju ka rënë dorë ky libër që keni lexuar dhe keni përkthyer, se mua më duket një perl, një studim jashtëzakonshëm. Aty do dalim. Një studius i slav që flet vetë për gegët. Aty do dalim. Unë nisën fillim të në 2010-ën, kishe një aktivitet privat në Itali dhe punoja, 2010-ën ra punën në Itali dhe unë isha të bashkë. Fillova të kaloj ka në duke lexu libër, se i kam pasion libër dhe më ra në dorë këj libër. Që më të hojgjë shumë, sepse
Unë e lexova për sport në fillim, por pas kishte ca formula magjike që ishin si gjuha shqipe që flasim sot. I kam qitë këtu ato fjalët. Janë 35 fjalë që janë si shqipe sot. Ky libër me natë që është bërë 12.000 vjet përpara nga thoti. Ky përjetoi mbytyn e Atlantit. Flet për 12.000 vjet përpara, por është bërë. Jo, ky flet pikërisht 12.000 vjet ditën e mbytjes së Atlantidës, se ky e përshkruan. Unë thotë i biri i thotmes. Kam përjetuar për mbytjen nga aty shkum në Egjipt te njëna tjetër. Ata ashtu quhet rreth pllakat e smeraldit. Po, pllakat e smeraldit aty ishin këto formulat. Edhe ky autor i jep si formula magjike. Ardal, Arlik, Dore Lidha, Lahomir, Aguon, Gojhana, e ti lexo gjithë. Po. Untanas, Kuretash, Kyetall, ashtu. Ardal e tham, tu më tonë kemi fjallë tjera. Mund të jenë me qindra fjalë. Unë jam 35 fjalë. Po e më shkoj këtu. U andal. I ka të dy dele, u nal edhe u ndal, të dyja. E në emra qytetës. Emra qytetës kryesor, njëri ishte qytet fetar, tjetri ishte qytet i fjalë tjetër të thjesht për të leqëkuar që të thjesht edhe të shkoj këtu. Në fjalë Lahomir, dhe e malit të është... Më qarë se kjo zëtë të zanë, lau mirë. Fjallë të shkurë të nëzbisët të... Duke vazhdu studimin, te e qova kure bono, e qova një miku që ishte tëjtorë i katedrës Akademisë Albanologike, me këto, tho ke e referensë, tho për këte, që kjo libri parë, thosh, kjo ka bëtë gjithë gjuhët botës, gjithë fetët botës, nga kjo kam dalë, nga Atlantida. Nese, për të... Vinë vetën time dhe akademikët në vazhdova studioj. Filove të lexoj. Tash edhe fajet, unë kam zakon që kur lexoj një, dy ditë edhe lexoj një libër, kam lexuar me mira, jo me qindra. Edhe nga këto qindra mira që kam lexuar, unë skartoj. Ajo që më blen, e marr, ajo që s'm blen, e loj. Përfitoj në rast i këshillojmë gjithë rinin e sot me që i kalëm pak më njën librat, të vazhdojnë të lexojnë. Nuk e zvëndëson kur televizioni librin. Janë që nga libra shkencor, librat artistik, dhe vetë Ismail Kaderea ka folur për të gjë. Libri është libër, ka mira vjetë që shkruhet dhe ka një efekt të jashtëzakonshëm në zhvillimin e shoqërive njerëzore. Përdoni, zotë Skënder. Po, edhe këtë më tërhojgjë shumë se të lidhësh me pikërisht me Atlantidën. Biles, këte e kanë imitu, e kanë marrë shumë dhe autorët tjerë. Po, kjo është në temeli e të një që kënë marrë. Në 1920 në Moskva. 20. Në shkruar libri. Edhe... Gjatkos luftës dytë botërore. Mas luftës revolucionit rusë, të shku në Brazil një pjesë, në Argentinë. Edhe kjo studiusi ishte oficer aty, po ishte edhe arkeolog. Aleksandr Bragine. Bragine. Ju kushtu zanatit vetë. Mirë për e qoj punën që flasi, a e i rusë nga Bielorusit, flasi për ne shqiptarët. Edhe është interesant, du të themë të në të intervjist, që i dalon dy popë shqiptarë, Gek dhe Pelazg. Pra, atje në Brazil, a i dalon Pelazgët veç, Gekët veç. Pelazgët përmenimin tëmë, edhe nga kjoj autori, një rrasa rruar, Pelazgët në të e përdalin pjesa epirotike, pjesa bregdetare. E gjëvët. Që mena dhe tjetë mytë nga ullje e tokëve, Pelazg. Kurse Gekës i lirët. Edhe, mirë për i lirët, Gekë, edhe atje në Amerikë, kanë kryu popullësit, jo Maja, jo Aztekët, jo tjerë. Nga periua dhe e në Shtetet e Bashkume, në Kanada, ka popullësit që flasin gjuha Shqipë atje. Edhe jam bazu këtë gjuha Gekës. Te e kam shënu edhe këtu unë, që thotë, dhe të lezoj bilës që të shofi lezusi. Thotë Karianët që janë popullësit e Turqisë, që e në trajku Turqisë sot, Pelazgët dhe Atlantikët, dhe disa kombët tjera të caktuar Amerikane, ja dhe profesor Sven Hagen, historie vjetër e Brazilit, janë popullësit më të vjetër të botës, thotë kjo. Përstaj, thotë, fisi përmendë njëherë i Gekëve, që jeton në PHU të Brazilit, kjo sot, ose Amerikës Qendrore, kanë fjallën në hen nga tu. Unë thashtë qikë me se ka stazanit, në hen nga tu më duke si fjallë Shqipe, në hen nga tu. Ato, kërë dhe është intervjistën, ato Amerikanë thonë që ne besen tezën që hana është popullume dhe herë mësere kanarë këtu. Edhe i besoj qikës asaj tezës. Dëmër, dëmër. Nëse.
Pastaj thot, nga gjithë greqët kishin origjinën nga Atlantida, përfundimisht disa prej tyre emigruan në Brazil, të tjerë në Shqipëri. Profesori Sven Hagen konsideron se gjuha e tyre, gjuha e tupis dhe baskëve dhe mandje edhe gjuha semite rrjedhë nga rroja pelazgo-kariane. Pra, rroja e gjuhëve ose kulturëve botës së sot me europiane është ke pelazgo-kariane. Okay, profesor, më lejo të pyes, zoti Ibane, që për juve pa ushtrirë deri në atë që quhet kulturë botërore, përfshi Brazil, Aztekët, indianët, kuqet, pa ushtrirë andaj. Këtu në Mesdhe, në Egjipt, pothuajse. Cila është për ju ushtria e Atlantidës apo e Atlantëve? Dhe ç'është për ju Atlantida? Unë e kam diskutuar edhe me autorët, siç e thatë ju të shteteve të ndryshme. Unë i quaj Atlantidësit edhe shqiptarët pelazgët të kudo ndodhur nëpër botë. Unë e hulposh teorinë e lëvizjes, jo kanal nga Azia, jo kanal nga Afrika. Ne kemi qenë për mendimin tëm, unë kemi qenë të kudo ndodhur, sepse shqiptarët gjen në afër Japonisë, shqiptarët gjen në Brazil, shqiptarët gjen në Kaukaz, shqiptarët gjen në Indi, në Pakistan, në Libi. Edhe toponime, edhe toponime, toponime mund të kam dashur bëj libër, por këto përkthimet e këtyre shumë interesant do të ishte. Janë gjithë në domethënë e Shqipëri. Kjo do të thotë që ne kemi qenë të godon ndodhur në botën e lashtë. Ai që ka shkruajt planeti 12, Sitkin, si thot që edhe i thot për këte, në këtë përfundim ka rritë. Po të lasë ka që një gjuse e ku do ndodhur. Pra ne, po, unë qëj me mburë e qëj vetëm të me pasarës të Atlantidës dhe. Që sot në kanë ngushtu dhe du në pushtojnë prapë. Një gregu më tonë sërbi. Jo zotë Skënder, pretendoni që keni gjetur pozicionin e sakt të ish vendodhjes të Atlantidës. Ta. Edhe keni bërë dhe një libër tuaj, një studim për këtë që unë kam zbuluar Atlantidën. Atlantidën, po kjo është libër. Madje edhe pretendoni që edhe jua kanë kopjuar pasaj autor po, të uaj. Po, këtë disa vetëm a kanë kopjuar. Këtë kanë kopjuar, po e rëndësishme është ideja e fillimit që e keni thënë juve. Përse mendoni, zoti Skënder, që Atlantida ndodhet pikërisht atje ku e keni shënuar ju në hartë? Po, pyetje shumë e dëshirueshme nga unë, kjo pyetje që bëtë ju. Mas i marova përkthimin e pllakëve të Zmeraldit, më nxiti kuriozitet e thosh, orbe, ku është kjo Atlantida, ka qenë apo jo? Sa thonë legjendë, sa thonë rren. Edhe unë ishte po nga dhënat e thotë, se thotë, mas për minutës thotë, unë ishte pak dhirë, thotë, në drejtim të diellit mëngjesit. Pra, thosh, edhe shku në Egjipt. Të shtiu më bëshkoj këtë piramidët, e panisë nga anët përëndimit, shofë ku është. Mi për duke studiu globin e tokës, e frydhë këtë globin, e frydhë këtë globin, edhe dhije thijen nga piramidët, shkoj, në tërhojgjë në Kanada, ishin sa ishu që në gjatë me përshkrimet Platonit, jam përmajt Platonit. Qunin pa duke pa këtë globin e plastikës, të që bërën për? Thosh, du dje Atlantidën, thosh, këto plakët më duken të vërtetë dhe du të më shtesë më vërtetë. Edhe mësoj që unim me Google Earth. I më vëpë, thosh, më hapi hartën e botës, ko do të të nisën, në kiti e vunin fjen ke piramide dhe shkoj, thosh, du të shkojnë Kanada. Duke zjatë fje për Kanada, që unim pa, o bëpë, të thot, i fjallë më duke si Shqipë, rënë kallë. Ishte... E shkëmbi, e shkëmbi rënë kallë. Thashë më bërë pritë që ka Shqipë rënë kallë kësë. Rënë, një gjohë kallë, me thashë. Edhe thë do të të futë në fund detit, thotë. Nëse... Edhe ajo qëlloj që dhe fundi detit ishte... Edhe më tërgojë të hije në detit, ajo, internet, i kishtë gjithë, të hem një mojë shumë. I futë, o sa mija, thashë, mjebi qikë dimensionet, edhe Platonin thotë, në dy ansorat, Atlantide ishte 500, ato e kanë me jardë, me lega, 500 e kishin këty me kilometrë. 535 km në dy ansore. Po të shohë shtu, kjo ka dy ansore, se bëhet si pëtë ku. Kurse e gjonë, thotë, është 350 km. Edhe me mati i kompjutin, në diltë, o, e thashë, në qunit e jetëm, thashë. Kjo kjo i ka ngellë rënë, nga një gjohë kalë me thashë, edhe kjo është në Atlantidë. Këte e pëstoj, në mazdhët vjetëve të shti, ma kanë marrë disa vjetë. Dhe kanë kopjo i dhenë, po. Dhe ku i bje dhe shi Kjo është mas anglis, i bi një 300 km mas anglis. Diku, mbas anglis, thot, sepse ati e ndodhe dhe një shkëmb që ka e mërtim Shqipë, Ron i kalë. Ron kalë. Ron, që është i kalë aty.
Plus që dhe konfiguracioni i pjesës fundit të oqeanit është më ngritur se sa në vendet e tjera dhe është si një si rafshnal. Dhe na kjo, në thënë, ka bërë një deduktim, zotë i shkëndër. Plus, shkova në kërkime më të telun. Plus, në një muzeum të Londres është një dorëshkrimi indianëve të Amerikës që është në zonën e Kanadas. Edhe ato thonë që ne jemi popullsia me në Atlantidë, por ne themon nga Peru e gjithë Amerika është në Atlantidës. Edhe kemi vendin tonë nga një ishull që ka qenë 2500 km, ata kanë gjuhën e vetë distancë, për shkëtujnë kilometra, në lindjet tonë. Unë vuna, po të me qunë, me një me qunë, vuna nga Amerika, nga Kanadaja, vuna distancatorit, ishte pikërisht 2500 km. Ta shumë një kamera në kokë, tash, edhe në Zora Libri, një kam zbulu Atlantidën në Shqip, edhe është përkëtujnë italisht, edhe Amerikanë më kanë përkëtujnë dhe më kanë botu në Amerikë, kanë dhëdhën e kartë vizite në firma Amerikanë, këto e në Libët, kjo është në format në luksos, pak një 12 kopje, kurse është në format popullor, pëshitë. Shumë mirë urime, zotë Skënder, për këto. Një pyetje do të bëja për këto të famshmet plakat e smeraldit të thotit, në bitë cilat, do të në bitë eksistencën, në bitë prezumimin e eksistencës të cilave, edhe juve keni bërë studimin tuaj në bitë këtë temë. Këto plaka, a eksistojnë më, a janë, po, si... Po, aty do të dalë. Për plakat e smeraldit është morë një njëri nga këto iluminati, një ndritur që qohët, që qohët Doral Stajeko ka këtu, edhe e i bërë dhe komendat e plakat e smeraldit, që unë të botimi i tretë, kjo i katë i farë, i kam shtu, e thotë, plakat e smeraldit dhe një kopin botë, dhe në të rëndësisaj, a i të madhe, sa që ne nuk e lëmë asë një shtetit, për ne komisioni i sektit tonë, të e kemi në qef, flitët që i kam qef ke në Sfinksin, ke kama djatë të Sfinksin. Pra janë diku të fshehura, nuk janë të hapura për publikum. Se për andorë në njëzë, o dëshiten, o dëmqifen, ose dëcoptohen për ato që i dëmtohet historija. O do bëjmë hur për unazë, ndoshtë me qanë prej smeraldi. Po, edhe jo, do bëjmë, kështu që ne, e vetëm ne dim, thote. A i thodori gjinë në falë, se zanë ku e kanë gjetë, i kemi gjetë në një piramida steke në altarin atyre, ka dhe të sensibilitetin të njërës, njëzit zakonshën pak e kuptojnë, edhe me qëku me atje e ndjenë organizmi, që këto është diçka të thot hape, edhe kishë një gjetë plakat, a i ishtë i zotit ti dëshifronte, qik me vibracionet këto gjanët atyre, me ndjeshmëri, edhe i ka përkëty, i ka... A i thot të fjallët që janë Shqipe në gjurë pa njërës, ishte Amerikan, nuk ditë gjurë në Shqipe. Edhe i ka përkëthys që ka gjithë aty. Mjë për unë që jam Shqipe, i tëmë që janë gjurë Shqipe. Si në të dyja, për. Edhe mora në telefon me opsat autorin italian, që i kishtë mora nga anglisht, nga anglisht i thosht. Interpretuat në gjurë Shqipe. E, i thosht, që i ke qëjtë fjallët nga një gjurë pa njërë në botë. Po unë thë, unë e kam përkëthy, si që ka thonë Amerikanë, e kam thonë unë. Po janë Shqipë, thë, dhe e përkëtheva gjithë të fjallët, unë si që përflasin bashkë. Edhe më kërkoj fjallorët gjithë Shqipë, i thë, dhe të mësoj gjithë Shqipë, më banë e kryo shumë, thë. Ja qovë ati unë. Edhe dhe drejtën e botimit kjo e një muve. Në qarë viti me ndojët, Zotë Skënder, që janë zbuluar këto plakat e smeraldit? Doral menohet një 80 vjetë për para. 80 vjetë, kënë shku këtë tembëllë e për jetë shkrimin në libri të. E 80 vjetë për para, a i kryoj një koloni me besimit vetë për thotin në Amerikë. Vilës historija ati, a i besot në një luft nukleare, bani tunele, bani gjana që të rrëtë, me gjithë dhe nuk e arriti luftës. Nuk e arriti, sepse vdikë, nuk e arriti saj luftës. Përdoni, Zoti Guri. Jo, në përplëcim, sepse këtë rol kemi, të përplëcojmë mendimet e profesori që ka, sigurisht ka studime, ndosha mund që uan dhe të pa numërta ose të shumëta, dhe në pak të mua më dimon fusha e geologjisë. Pra, në qofse ne kombinojmë atë që përnë profesori, mitologjinë, gojëdhënat, doktrinën referenciale duke filluar nga Platoni apo Sokrati dhe këtej, që quhet gjua e shkruar apo historia e shkruar të antikitetit,
përfshi dhe këta autorët e viteve moderne, nime të tjente dhe këtej, por unë do thosha që kur i përpuf edhe me ngjarjet e forta geologjike, dhe po që se ato e mbyllin poligonin, bashkin gjiten, atere quhet doktrinë. Për shembull, në vitin 25.000, është vërtet, që kemi një ngjarje të madhe globale, ku ndryshon proporcionet tokë, hendë dhe diell, polimagnetik për shkak të sa ngjarje të madhe një akullnoi, apo një tërmet gjigant i fort, bëri që këtë të marri një spostim polimagnetik dhe të vej nga 22 grad e 2 minuta, dhe 22 grad e 23 minuta. Kjo është një ngjarje. Dhe kjo ftoje e madhe globale, që zgjati 25.000 dhe 17.000, bëri që njerëzimit dhete nga shpellat. Dhe u zhdukën 10 klasa, e Homo erectus, Australopithec, Neandertali, ai Neander, u zhduk. Dhe Homo sapiens i francezi, viteve 35.000, doli si i mbijetuar. Dhe u quajtë Homo sapiens i parë, që i ta, e ta me në misionin e më pashëm, i ta banesës parë, shpej, si shpellës. Ta shi që bënë njerëzimin, nga frika e tërmeteve, bubullimave, rëshiteve, e vetëtimave, studioj 3.000 vjetë, ka studiuar ligjet e natyrës dhe të kafshëve. Në këto 3000 vjet u formua një kulturë e ndritur që u quajtën kultura e Atlantëse, Atlantida. Atlantida, një ngjarje është ajo që thotë profesori, një ngjarje tjetër është në gjithë mesdhehun, ku kemi një ngroje globale dhe shkrivje të akujve në vitet 16.000, 15.000, 12.000, 11.000 dhe në vitin 10.000 para erës sonë, kemi një epokë geologjike që është holoceni, është epokë e madhe, është e fuqishme dhe ne kemi me një mosëpëputhje të plot me moshat dhe më pashme. Dhe kjo mosëpëputhje e madhe që është holoceni, 10.000 ose 12.000 që sot, quhet përmbytja e madhe. Dhe kjo përmbytje, këtë kulturë që u formua në vitet 15.000, 14.000, 13.000, 12.000, 11.000, që quhet kultura e të lashtëve, ati dinte dhe la, Atlantida dhe. Dhe kjo kulturë që ne, unë për vete, si geolog, e mendoj që kemi të bëjmë që bregu i Durrësit që vishet, shkon deti shumë largë, aty është formuar një qytetërim i caktuar, i Atlantides, po jo vetëm Durrës, po edhe në Epirë, po edhe në Maltë, po edhe në Egje, po edhe ku dohe që deti ra, dhe kjo kulturë është njësh. Prandaj dhe profesori e gjenë edhe në Amerikë, e gjenë dhe në Japoni, këtë kulturë që është njësh. Por popli që e ruajti të kulturë, e sodhi vertikalisht në rrugën më të shkutër, dhe prandaj i marim fjallit dhe i lexojmë si atere. Për shembull, tata, ky djali, i tha nanës dhe tatë, e ka zbuluar profesori, tata dhe nana, në piramidën Acteke. Atëre si mos dyshoj unë që kemi të bëjmë një kulturë të shpëndarë nga i popull, që ai që e ruan sot, e ky popull është Pellaz, Ilir, Epir, Arbnor, Shqiptar. Ky e ruan, sepse unë e përkthej, ky Tlaluci, është e i tha nanës, futu brenda i tha, se do t'i mbyst ta unë më katar, tha i që kam bërë deme në natyrë, tha i, dhe i mbyti, tha i, dhe i laluc, pra kështë e qëtur Tlaluc, kjo thoti tani, që e merë gjithë ditur i thoti, i urti, i ditur, i përndia i larti, i mënqërit, që thot në Shqip, a i thot, për nga thot vjen Theos, nga thoti, merë mendim, edhe në anglisht e ke thot mendim, a i thot, a i tha, edhe thoti, marrin studiosit amerikan sot, që mund të vëmë në këtë emision në vëmendirë, ose do jërë tjetër, thoti është vetëm Shqip, vjen Theos, vjen ateist, a i që është kunda Zoti, Theos është Zoti, vjen theologi, dhije shkendë për Zoti, për Theosin. Pra, kalojmë ke Atalantët, Atalantët dhe Durrësit, u këthinë Taulantë, që kërë i thua ati Durrësakve, jeni Taulantë, dhe Taulantë nuk janë dalë në dyshët, si kërkojt në japin akademikët tanë, të viteve 700, 600, 500, i lirë, Taulantë janë të ershëm, mi për që është Atlantida, e gjaku shqiptar, EV-13, gjak shqiptar, EV-13, me qendër në Durrës, dhe kërë vjenë, rezatona jo, rezatona gjaku për rapet në mi vjeqarë, do pësohet drejtë vëndeve nordike që kështë shkuar akoma, si si shengru, koha ta mëm për shkuar nga Durrësi urban, pasaj Epiri, Iliria, Thrakët, pasaj u për rapet dhe shkuar drejtë Veriut. Pra, shkuar nga kjo gjak EV-13, dhe gjitha ta që janë bjonda si kaltër, keltër, të kaltër, galët, baskët, që u shkëput në pikër 10-12 vjetë, këta sot vinë në Shqipëri si turista. I thret Thefi, i thret Dugajini, i thret Tomori, sepse janë festat përbashta të atërshme. Dhe, kur vjetë dhe fundi pasaj, është Taulantit e thratë, përëndia e të Durrësit EV-13, pra, kemi të bëjmë që
kjo toka e diellit, thot profesori, që ka një kulturë, kjo kulturë u prap sepse studiusi korçar albanolog në Amerikë, kur shkoi ke indian, lokun kuq, ia përkthyen ditën e parë, të parë, ia përkthyen. U, si punojon, që çuditën, mos përkthem më atë. Sepse fjalori bazë që thot profesori ndipat e vet, është njësoj. Nana, tata, thalogu, hena, henës, bia e henës, sepse ka fituar konkurs që profesori 20.000 euro, ku nuk gjenin do të... Ma, jo, s'kam fituar së gjo. Jo, jo, s'kam fituar, ko, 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 pra unë barova, do flasë shvet, unë barova, do tem që profesori ka bërë zbulime të latashme në libra dhe vetë, ku gjen emra tipik, për shumë, ke pasmoren në te mormonët, ke Biblia. Si quhet pasmoren? E ditë? Urim dhe thumim. Dy fjalë shqip, urim e urim, lexon urim. Dhe e përshtrit te mormonët ai, në mormon në librin e parë, e kanë edhe tani. Po libri i parë i mormonëve, 1856, e ke 2000 herë në gjo faqe urim dhe thumim. Çeshu thumimi, ai që thumon, ai që mallkon dhe urimi ai që uron. Dhe këto dyja janë pasmoren e priftit. Pra në Bibël ekzistojnë fjalët e para shqipe. Pasaj ka shumë të tjera që pse në gjuhën islamike ke fjalë para arabike që janë shqip. Psi është këtë pyetje? Si shpjegohet kjo? Që në gjuhën e Kuranit, ku ra fjala, ky Kurani, ky Muhamedi që do fytyra, se hapi arkën, mori diturin kjo. Muhamedi, dhe u do fytyra Muhamedit, po ishe Kurani, kura dia nga lartë, se nuk është këtë fjala Kuran, që është Shqip, po ajo kadri është kadrit, në ata kadri që është hena në ditë mësajme të plok, e sepse kadrit, pa tërë, e thonë veta, profesor që beje shumë tjerë. Si ka mundë si fjallë para arabe, Shqip, në veprat e profecisë apo të besimit të islam. Pra, kjo është gjuha shqipe që ruan atë që quhet emblem, që quhet gjuhë, që quhet dok, që quhet zakon, se edhe ortodoks, doke të urtë, në thonë ortodoks, në fjalë greke të të kanë si drejtë. Doke të urtë, ortodoks, është doke të urtë, ortë, ortë, i thonë urtë, doke, dok, zakon, doke qërë dok, doke është tokë, e drejta doksore, është drejt toksore, është te, deja është te, toksore. Prandaj, në vitin edhe Marova, në vitin 10.000, këta shpikën të drejtën toksore, shpikën etnokulturën, veshjet, shpikën fjallorin, fjallet, fjatere, dhe prandaj, sot, këj popu, qoftë gek, qoftë pelat, që tëtë profesori, ruan gjuhën e parve dhe në mënyrë perfekte, sepse kur vajti antropologu i matë në Nika i Mërturaj, edhe i thot, ju dhe i, ne ti 10 minuta ish ashtisur, si ka mundësi të i gjuhën pota, kafkën po, gjakun pota, zakonet po, tigani varu po, shqiponja po, gjubleta po, të gjitha i keni si 10.000 vjet për para. Ju e një popu për cilin fliste Nietzsche, i thot a i të. Po, shqiptari i thjesht për se njëriu i Nietzsche. I thot a i bra, ju e një njëriu dhe për cilin ndëron të Nietzsche dhe. Ju, popu, shqiptar dhe, dhe i utuar 10 minuta dhe kapën a qakër, më lërë dhe të meditoj pak dhe. Edhe pasaj e tha këto fjallë që sa po i thash. Besoj se është një fat shumë i madh për të shqiptarin ton, Zoti Guri dhe Zoti Ushi, dhe të nderuar spektator, fakti që ne kemi ruajtur gjuhën e parë, dhe me thënë për shumë arsye, këtu është ruajtur si një fosili gjallë i pelazgjisës, gjuha e parë, gjuha pelazgje është ruajtur, dhe ky konsiderohet në ne dhe prandaj jemi në këtë tyres dhe prandaj luftojmë nga gjithë anët, që ta evidentojmë këtë fakt, sepse ky është një fakt që për ne është tepër i rëndësishëm, jam munduar shumë shtete që thonë kjo gjuha jonë është e para, gjuha jonë është gjuha, po faktikisht, shumë shkencëtar, që edhe Zoti Ushi këtu ka përkthyer me dhjetra, edhe të tjerë, dhe albanolog të ndryshëm që kanë përkthyer zotrinë, Evokopola edhe Gjoka, ata i mëshojnë faktit që kjo është gjuha e parë këtu, do të thënë, këtu poruhet gjuhë e parë, dhe ai Zoti Elsie, Robert Elsie, që albanolog, që erdhi të jetonte këtu, dhe thamë, varrosni këtu, në thet, e dua këtu të dëgjoj, dua të dëgjoj barin të rrugës, ta kur flasin, atë gjuhën originale të vetë, të dëgjoj, si e flasin, si të dashuruar, thellësisht, dhe të apasionuar me këtë gjuhën shqipe, dhe ne e konsiderojmë, dhe vetë Zoti Sazan ka bërë disa libra për këtë gjë, dhe Zoti Skënder ka bërë, dhe unë një studim modest. Kjo është tepër e rëndësishme sepse kjo pasaj përkthehet në një atraksion të paparë turistik, sepse njerëzit do inkuriozohen dhe do thonë, prit, si ka qenë gjuha që kanë folë katra gjyshit tanë, të vemi njerë të ka i vënd, ka që magjik,
më nga cëmëj profesori me fjallë të panjora, po kjo është e vërtet, profesor. Po doj të vesh në muzeumet kontare, në Berlin, departamenti 5, kati 3, lexon, shikon piktura gjuhë shqipe, e pyet Ciceroni, e gjuhë e panjohët. Po e shqipit. Dhe për etruskët, thonë e panjohët. Pjus, ose mund tjetë greket, ose e panjohët. Po pyet mirë se unë e lexoj sot, mbret, vajzë. Djalë, e lexoj sot, me shqipen e sotme. Vrej. Dhe, vrej, e kujo, dhe thasë vetë pjesë nuk erdhi. Pra, shkoni të dashu shqiptarë që jeni në Gjermani. Shkoni ke departamenti 5, kati 4, ke muzeu në Bundeshtag, në komtari Berlinit. E do jeni piktura se si ati e shkuet shqip, dhe këta i thonë të panjora. Aleksandri, jetë Aleksandrit matë, ku ka zbuluar armët Aleksandri, ke dy faqe, shqip, e o kanesh, po e ka 2 mitra që janë në Bukuresht. E kam patu këtë faqe shqip, dy faqe shqip, që është gjithë generaliteti i luftës së Aleksandrit në fushim. Pra, shikoni sa gjëra që këta, nga jo që nuk din shqipen, prandaj edhe thot i malli Leibniz. Po, 1695. Në letrën që dërgon akademisë 1707 i thot që çdo gjë do zbardhet kur të flitet shqipta, kur të mësoni gjuhën shqipe. Pardon, nëse doni të mësoni dhe të keni diuni, jo, fikrisht Leibnizi që thatë ju. Leibnizi, po. Në 1600 ca. Po, 1695, të di sa. Nëse doni të informoheni, të keni dieni për shkencat para Krishtit, para epokës së Krishtit. Po, si ishte matematician, filozof. Studioni gjuhën shqipe. Gjuhën shqipe, shumë mirë. Gjuhën shqipe. Po pastaj ka ndodhur djegja e parë, djegja e dytë, biblioteka. Me lejen e profesorit, pse gjuha shqipe është gjuha e Zotit? Se shpjegon të gjitha termat. Aty do dal. Po, kaq. Vazhdo, aty do dal. Aty do dal. Po, kaq. Vazhdo. Çik më është profesor dinamik sepse s'kemi shumë. Jo, shpejti më. Ja, po, 2 minuta. Ja, do të flasim për këtë. Po. Dolet që gjuha e Zotit. Unë, duke qenë se lexoj shumë, si që thash tu, më ra dorë librët e studiusit. Jepi më shpejt, profesor, më shpejt se s'ka kohë. Do e dje erotoj, Maro okay. Bellino. Ai kishte bërë këtë librin. Ai thua, ta baj. Ai kishte bërë këtë librin, edhe po mundonte të shpjegonte me amendsim shumë fjalë të Biblës, pra dalë ke gjuha e Zotit, pra asaj që theti. Edhe po shpjegonte me disa faqe një piktogram që ishte aty dhe thotë kjo Biblia qunte engjëll këta. Më fal. Te figurën këtu, Biblia qun engjëll thotë, por kjo nuk është engjëll thotë. Kjo është një anije kozmike se ka ujtin këtu, ka kupolën këtu e një anë tjetër. Unë thosh Maure thosh, kjo është engjëll thosh gjuhën shqipe. Pse? Sepse ne hyjnor i themi hyjnor nga yje thosh. Edhe kjo është engjëll, po më shpjegoj si është engjëll. I thosh, e këte figurën thësh më ndaj këshu thësh, edhe ndava. Kjo këtu është Hana thësh. Kjo këtu është Anë, Gji, këto sipër thësh janë yjet. Këto sipër janë yjet. Anë, Gji, El. A e thë, këtë drejtë thë mu. Ka shkrujt 5-6 faqe ke i libi, vetëm me shpjegu njerëzve që kjo nuk është engjull, po është një disk që vjen në ne. Thësh, ne themi yjnor, je vim nga yjet. Ti sa zanë si kur te nuk e besoj shumë, po janë për të besu. Jo, sa gjë. Njërëzit e lasë kam patur atë ide që... E përnojnë. Gjuhë Zotit, pra, ynore, më shumë të shumë, një mendim. Të shti, ka e 4 ditë, kishe qitë aty, duhet me heqë fjallët divinë italishtot, po të vijë stelarë. Të shpo, unë kam thonë para 4 vjetë, 2007, që vite e është bëtuë? 2015, 2016. Unë të kam thonë që janë, ne e themi i nërë. 2015, po. I themi i nërë. Ne kemi tiks fjallën. Ma vuni like e komendit. Ate komendit që në thosh që ne në Shqipë i themi i nërë nga yë, që këna, aje vuni të ashti du të më bost e larë, thë, kjo divinë, thë. Aje është bindë, më thonë që, ne që ke gjuhë, e kemi, ate, e kemi originë nga yë, nga, dhe e sa themi i nërë, ose hyjnorë, kemi nominuar në perëndit. Ka gjithë në kokën e poplit tonë që ato njërës këna nga yët. Edhe për ne, i pare jonë ka qenë Ylli, sardet e majnë që quhet Ilias, mëzët që përmenën shparë quhen Ilic, përvërsi se e konë morë Il, Ic, e ashtu e thotë. Êshtë Ylli brënda, Ylli. Ilirët, Elinët. Elinët, reja për e nga Elinët. Ta të dhe originën tonë hynore. Nuk fritët ma për originën dhe të cekështë. Eshte vetë mja gjuha shqipe në botë, që është e shkutur dhe e gjetur, që nga ideogramat
si që shpela lepenicës 50.000 vjetë për para, apo 100.000 vjetë për para, që nga piktogramat, si që është guri gjuzës, 35.000 dhe 50.000 vjetë, që deshifrohet nga Zoti Albert Nikola, 35 dhe 50.000 vjetë, dhe i dyti në botë, është në Australitë. Dhe këta, gjerasin, të bëj monolog, të bje tavolinës, që këta, e lën akoma jashtë, drejtori i muzeut, akoma nuk do t'ja di, se qa vlere ka pranë derës në nënqi të këti gurit. Pasaj vin petrolifet, shkrimet i petrolife, që shkruhet gdhendet, gërvishet, guri, petro, pet, nga pet vjen petro. Petrolif, lif është gjë që e gërvish gurit. Pasaj vin hieroglifet, që është hieroglifet egyptiane, thot profesori, po e ka thonë thoti, se profesori thjesht ka transkriptuar, që ka thonë thoti, kur thot Giuseppe Catapano, Zefi, Zef Catapano, shkriva 20 vjet pasurin, shkriva dhe 20 milion lireta, edhe vërtetova, që hieroglifet egyptiane, janë, që janë gjithjetër veqe të gjuhës Shqipe. Mi për nuk e taj, ku e thot Haroldi, e thot Avardi, që hieroglifet egyptiane shpegojnë me anë gjuhës Shqipe, këta nuk besojnë, vazhdojnë, qeshni, qa jeni ju, akademik, studios, qeshni, kënaqëni, por, është e vërtet, kërë thonë gjitha të mlejnë, pasaj vjen ke kuniforme, që është gjua e sumerve, sumer civilizimi i ershëm, civilizimi i ershëm, shumë erë, i civilizimi shumë i ershëm, 3200 vjetë kuniforme, e shkutur me formën e kunjave, me bizë që bëjnë gratë, shkruesh në argjil, argjila u poqë, dhe ngeli, dhe sot janë zbuluar 90.000 plaka sumere që lexojnë shqip, që janë porosi si të ushesh, si të vishesh, si të besosh, si kultura e gjeologji, janë gjitha në 90.000 plaka që amerikanët i morë nga 1911 dhe 1919 i përkthyen janë shqip. Çfarë doni me ju? Dhe pasaj vjen alfabeti Pellas, që e mori Kadmosi, ky Kademiu, ky Kadmi që dinte me plis në kokë Kadmësi, e mori alfabetin Pellas, 1500, apo në 2000, dhe ti thua Fenikas, i thua Grek, e mori qojnë e Etruri, i ava dhe Grek, e mori në ta Kadmin i Lirë, e bën Kadmë Grek, edhe tjerë, Kadmës e tjerë, i bunda i se. Pra, shko që gjurë Shqipë. Dhe pasaj e vjen 1908, që ja ulam një retruske alfabetin Pellas, dhe ja morë me gjak nga brenda, dhe bëm alfabetin e Manastirit. Po jo se bëm, po e kishë, po ja ulam dhe e morë. Kjo është gjua Shqipe. Unë flas? Pa tjetër. Në vazhdim të Sezanit, që një manë në vazhdu, unë duke punu me ka shumë libra, shikoja, se, ma jepë të librin pak. Ate të trashin të. E vetëm kjo, për kam dhe tjetër si kjo ndorë të shtirë, që Domenico Bricquel, francez, është punon në koma, ka qenë dhe profesor i Arif Matit për mbrojtin që i ka bo, edhe shifëse që tu ku shkryshin referensat, i shkryshin me greqisht, edhe i përktheshin me gjuhën italiane ose angleze, tu thote në grek, ku ishte përkty, tu thote Elen, tu thote grek, tu thote Elin. Këte ngele që pyta ato mitë të mi që kam në Itali, është një studius serios, kjo ka shkryt një 15 libra, Leonardo Melis. E kam ikë mirë, si që flasë në ty, flasë në me këte, on. Bravo, bravo. Në njerë mund të intervistojmë me Skype? Po, e kam morë në dje mura, e mirë është të marim, e prënon, e. E dhe thoshtë, o Leonardo, thoshtë, kam një problem, unë shofë po përkthej libra dhe këshof një mas përputhje në ke përkthimet, thoshtë. Në original, në greqisht, thotë, Elen, thotë, ose Elin, ose Epirot. Kurse përkthysit, e drejtë është, edhe ne e kemi nga i zanin, se në kohën e qeverisë Mussolinit, Ministrija e Kulturës dha një urdhër para 90 vjetës që ka bërë kjo punë, që çdo gjë që shkruan lashti, letjet e Pirotit, letjet e Sprotit, letjet e Thrakës, Dakës, do quhen gjithë grek, edhe romak. Edhe gjithë, domthonë, librat që u shkruajtën, i fshin këto mbretërit që janë, që na kanë dëmtuar shumë neve, mbretërit Ilirë Pelazge, edhe i kam bu thjesht emi në grek. Te që ta demonstrojt, ta shofi edhe telekamera, edhe ta shofi në direkt. Unë tu kam libri në Herodotit. Êshtë libri Herodotit që është... Italisht. Po, italisht, po baba e historisë që matë botnore. Edhe këtu duke në qartë... Në original dhe në italisht. Në original, kjo i kam e dy gjuhë, edhe këta libra tjerë, janë gjithë në dy gjuhë, edhe ta që ka Sezani, janë
Në greqishtën e vjetër, themi dhe në... Edhe në greqishtën, greqisht edhe italisht. Edhe këtu, në qovë se afroni ju ma afro, thot greqisht e linë, tu më tonë thot grek. Tu i kam vizu, tu thot grek, tu thot e linë. Të shti, kjo është falsifikim, kjo është originali. Me këte falsifikim kanë morë diplomët edhe akademikët tonë, që të shti, me këte dokument duhet i grishin diplomët dhe to, po me këte... Po me këtë falsifikim kanë marrë në gjithë botën. Që mos është e drejtë që më thonë ato në Amerikë, që thonë i bitë grisin diplomë, se në kanë dhënë diplomë falsë. Kë të falë, dja falë Akademisë Rajo Tama, kë duhet që të herë më sërë, kësë gjithë falje të ku thotë grek, edhe këtu më tonë, ku thotë grek, ku thotë e linë, të kanë bo grek. Ose e kundë të, ku thotë grek për këthimi që ka bo në kohën e dushë, te kanë bo dhe Gjermanët, Bavarezët, te kanë bo dhe shtetë tjera, Anglezët, e një dhe gjithë. Që është e lenë, e kanë bo grekë. Që është e pirotë, e kanë bo grekë. Edhe shqinë lamë grekët, thotë, tikin qamët se nuk janë grekë, tikin këto se nuk janë grekë, vetë fakt janë pushtu së përë. Për në takzani në libri, e mëse... Zoti Balej, pra, e linët, ose i linët, i lirët. Ne e shërë, na gëndisha... E lirë, yllë, e është. Ka fjallën yllë, fillon me yllë, edhe i lirët, yllë, i lirët. Në kavaj, Ellison, në kavaj. Tani, kemi një skem, tu të lutem regjia, po... A më të bëjon të interpretoj pak? Pa tjetër, pa tjetër dëshë. Pra ta që thonë që Gjua Shqipe nuk ka egzistuar, ose Gjua Shqipe është një grumë fjallësh e lire, mbetje, fjallësh e lire. Shikoni, Gjo emision të shfaqim nga i tabel të institucioneve të Europës. Jo tonë, se po të thotë Fred Balej, po të thotë Fred Balej, Elena Koçaqi, Agronda Lipaj, Bert Nikola, i Mali Fare, edhe Sazan Guri, e që u bëngë të e u... Skënder Rushi. Skënder Rushi u bëngë këta dhe e u dhonë. Dhe gërë, u dhonë. Kavali Sfort, studius albanologi italian. Kjo, institucion në vjenë. Shikoni, gjuha armenë, 9.000 vjetë, bashkë me gjuhën indo-europiane. Shikoni gjuhën Shqipë, 10-12.000 vjetë para. Pra, e thotë një institucionin, si punë e saj do të dalë një nga një, pa vashë a vashë. Do t'ja obijem diturin me kandil, me qëri, se me projektor verbonin. Ava Shabar, sot në bani mëmë, këtu Gjua Shqipe e para, Armeno, më fali, Armeno e dyta, akoma s'ka arru, Greko, Greqo, i tretë, e thamë dhe një mision më pashë, Gjua Shqipe 50 vjetë për para, jashtë gjuhësin e Europiane, 30 vjetë për para, brenda gjuhësin e Europiane, 10 vjetë për para, mendimin e Kadares, në vjeqen e gjuhëve indo Europiane, 5 vjetë për para, në treshen armi Greqi Shqipe, sot, Gjua e pare botë, sot, këto 2 vjetë. Pra e pat me vëmëndit. Këtë dokument në 96. 96. Këto është shumë interesant. Tjetra, regjia e ludem... Edhe opinioni shkencor, ndërkomtar, po ftilohet në bëjë këtë fakt. Exakt. Regjia, pamjen tjetër. Lexoj, zoti Fred. E ashpër dhe e sërtë, si populli i fuqishëm që e fletë, por edhe plot shie e hirë, si pëmët dhe lullet e maleve ku flitet, Gjuha Shqipe, edhe pse e varfëruar nga një munges lëvrimi shumë shekullore, është e aftë të shpreh me një ndjesi të mrekullueshme e ngjyrimet, si edhe konceptet më të holla të mendjes njerëzore, dridhjet më të pakapshme të nervozizmit, ku të folmet e përshtira të librave të huaj, Gjuha Shqipe i kthen në një vëmendje të posaçme. Unë këtu do të... Fa i Konica, dhe thojë, bro. Fa i Konica, po, i Mali, fa i Konica. Që i kanë veshur dhe këtino i shprej, që kjo ka thëna shu, ka thënë këshu, po gjera që nuk janë të vërteta. Po, unë do të thoja këtë që më ka shkuar në mëndje njërë, duke lezuar veprat e Kadares, që kanë thënë që ndoshta në një vënd tjetër Kadarea nuk do të qenë mundur, nuk do të kishë mund të shprej kaq me aq fines dhe me aq artë sa shpreu në gjuhën Shqipe. Bravo. Tjetër, gjuha Mikeniana. Kultura Mikene një 500 pare rëson, e cila është njërsh me marsonër tamë, me marsinë tonë. Nuk është gjë tjetër vetë se gjuar pelas gjithë lashtë, atë që po flasim tres bashku me profesorin. Nga e cila grekët kanë uazuar shumë, jemi në kohën kër gjuët e të forve s'kishin lindur ende, nuk jemi ndryshime të mla midis alfabeteve jonike dhe alfabetit etrusk. Dhe kjo është alfabeti pelasg, i cili shërbejo për shkrymin e gjuhës jonike, si edhe atët gjuhës etruske, Plini Plaku, geograf, studius, Plini Plaku. Dhe përna e këtot, fëmija sot, me lejt, fëmija sot, në Italit, shqiptar, ekstra komunitar,
që gjua italiane rjet nga gjua latine. Gjua latine rjet nga gjua etuske, e cila është vlla e motur me gjuhën ilire. Dhe ky shqiptari fëmijë ta shtat e lexonte gjeografia, vetë e lumtur në shtëpi, edhe i babai thotë çka ke ka lundë, lexova dhe mësova vaj në librin e gjeografisë se gjua italiane që ne mësojmë sot rjet nga gjua latine, fund, e cila rjet nga etuske dhe etuske vlla e motur me gjuhën ilire, kopë ilire të gjuhës shqipe sot. Po italianët nuk kanë komplekse të tilla. Tjetra e fundit. Mi ken, zoti Guri, unë kam, kuptim, mik kena. Mik kena. Mik kena. E fu? Mik. Jap i gji. Jap i kena. Je po fjallet? Tregona të mik pritën e pelasbe. Mik o nos, mik i jo nos. Mik i jo nos. Të tëra pelasgjike që tregojnë atë shpirtin e mik pritës që kam patë këta povër. Një lidhe kam. Dhe unë mendoj që këto gjera, evidentimi këture gjerave, zoti Guri, zoti Ushi, mendoj që këto i afrojnë popullit më shumë, më tepër, sepse prishet ajo bariera imaginare që është ngritur në mënyrë artificiale, kotë më kotë që ne jemi kështu, ne jemi shumë të ngritur, shumë të iluminuar, këta janë kafsh, këta janë kështu, prishet, sepse jemi vlezër fundit. Dhe si fjallë neve dashur të le shikus, kishim zhjedu fjallën advance, që mund dalim vonë, advance, advancoj, avancoj, që ne e përdorim letësisht. Avancojt, avancim, advance, në anglisht, avancare, në italisht. Nga fjallë avan, e shqipës, ashtë i vajtu, ka vajtu, van, e shquet, ko e shkuar, e shqipëse e kryrë si proces. Dhe nga fjallë avan, vjen advance, avancoj, djera fjallë avan, avangard, që janë për para, pra, kam vajtu për para, van. Nga fjallë avan, vjen nga venire, venire është vi, është një rokshë, vi. Dhe është veni, është veni, veni. Venire, venire, venire në italisht ose në latinisht, dhe nga është fjalla vinja. Po është fjalla ven i Shqipës, ven, vin, ven, vin, është ven, vendi, vin, këtu në ven. Në temë që fjalla një rokshe, vi, që bëhet venire, si edhe kur thot studiusi mëj matë, italian, do shtaj mbjudi me këta, nuk ja falë vetës, 30, 20 vjetë, me ndoja ta që fjalla kavalo, ose fjalla kal e Shqipës vjen nga fjalla kavalo e italishtës. Nuk ja parë vetës, turbë i madhë, si kam gabuar, sepse e kundër dhe dhej, që fjalla kavalo dhej, ku vendos një voaj e ty, kavalo, vjen nga fjalla kal e Shqipës. Nuk ja parë vetës. Pra ma në pranoj, që fjallet një rokës e Shqipës, që që është kal, që që është a, ku një akademik jonë të thotë që nga fjalla a vjen nga hanë, fjalla kalë bje nga kavallë, është turshme. Fjalla prinsë rrët nga princeps. Po, prinsë e këshme rrallë, që janë shumë tila. Dhe të mërë, këto fjallet një rokë që... Po. Jam kapë dhe me Maro Biglinën kë i libe ty, se thote... Të kjo. Fjallën ba, për shumë, e brejt... Ha gjënë shumë komi interpretim që të tregoj që është bo, është kriju diqka kreatore, ba. I thoshme, o, Maro, ne e këthemi ba, ajo pikrisht kur me pas nuk kam gjatë është ti, marë këtë të është ti kam, kam. Me shemë konkret, me video, këshu. Edhe i përqeve shumë, që do më bo shumë kurios për gjuhën Shqipërim, kërkoj edhe i mu fjallore, ja qovë marë bëllinës, nuk e di i kam supo. Do të asë të djojmë, kam bindin e plot. Ka e 3 dite kështë e qitë që duhet me thonë stelarë, thot. Jo e thoshon, duhet me thonë një nërse, ashtu dhe e kam thonë në Dhe shtë të kisë për fjallet e saktët të gjuhës Shqipe, që studiusë të duhet marë, kemi fjallën piramide. Studiusë të në përbot, pa e ditë do në kuptimin se e e Shqipe, unë dhe them, thot pirambile, thot. Piramide të karanë nga nëllët, i thoshëm, pirambile. Po, ke tre përsoj. Êshtë përsoj, pirë dhe thot e përsojspe. Një gjohë përsojspe, pirambile. Ja, kam përkëthuj në internet, në kam drejt muve. Pire e mbile, një vë kështë, në tesë në më mëllë e kohës, është fotografie dhe më njërë, pire e mbile. Unë, zotë i Skëndere, kam një opcion tjetër, pyrg amide, karëm vetëm ajo bëja. Edhe pyrg, pyrg amide, sepse pyrg në fund me burë. Kemi fjallë japin shumë. Po, po, ka disa pozime, po. Po, unë mendoj që më falë të bëjmë të viset. Tre këtime, mi fjallë të tre. Pyrg, e përsosme, amide. Pra, tre kuptimet të ndryshme je për një objekt që i ka të treja këto veti. Menoha që i ka angjë këllë,
Karan post, ata nga Mirdita, ra bosh fshati që ra nga Mirdita, ra në post. Ra është emër i sakt, ra, mbretëria ra. Dhe është dhe, që punë e kromi dhe. Kromi dhe, kreu mbi dhe, qepa, në greqisht. Kromi dhe, kreu mbi dhe. Dhe mitër, është mitra e dheu, që ajo që është plana, por që ushen tokën, e neve, e tjere. Pra, shikoni se sa kuptim ka gjua Shqipe që pasuron, që ka energji në saj, ka energji, fjalla në Shqip ka energji. Pandaj quhet gjuhë e arirë, se shpjegohen termat e Zotit. Kjo është gjuhë e Shqipe. Gjuhë e arirë. Koha fluturoi edhe të mbrëmje të nderuar. Dhe ne po e mbyllim emisionin ton, duke ju uruar çdo të mirë juve, dhe duke ju thënë miru pafshim në emisionet e ardhme.